Përshëndetje dhe mirë se ardhët në magazinën informative 21 drejt për drejt. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të mbahen më 7 qershor. Datën e caktoi ushtruesja e detyrës së presidentes Albulena Agjiu pas takimit që kishte me përfaqësuesit e partive politike. Ajo ka thënë se ka marrë parasysh afatet kushtetuese, nevojat organizative të KQZ-s dhe rëndësinë e pjesëmarrjes sa më të gjerë të qytetarëve në këtë proces. Dje kam pritur në takim kryesuesin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Kreshnik Radoniqi, me të cilin kemi diskutuar për aspektet organizative të procesit zgjedhor. Ndërsa sot, bazuar në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, para pak kohësh përmbylla takimin me drejtues e përfaqësues të subjekteve politike. Pra në këtë takim ishin ftuar 17 parti politike, ishin të pranishëm 15 prej tyre. Dëgjova propozimet e partive politike për datën e zgjedhjeve. Pas vlerësimit të afateve kushtetuese, nevojave organizative të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe rëndësisë së pjesëmarrjes sa më të gjerë të qytetarëve në këtë proces, kanë vendosur që zgjedhjet e parakoshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës të mbahen me 7 qershor. Kjo nuk është ajo çfarë qytetarët kanë dashur, sepse qytetarët nga ne presin për bashkim kur bëhet fjalë për interesat e vendit, presin institucione stabile dhe jo e kundërta e saj. Po punohemi në shumë reforma pa asnjë nevojë. Shumë punë kemi para vetës dhe nuk e kemi komoditetin që të humbim kohë. Për muaj me radhë janë bërë përpjekje që vendi të ketë institucione funksionale dhe që proceset kushtetuese të përmbyllen brenda kuvendit. Megjithatë, në demokraci, ku rruga institucionale bllokohet, fjala i kthehet qytetarëve. Tani, përgjegjësia është e gjithëve, e institucioneve që të organizojnë një proces të rregullt dhe transparent, por edhe të besueshëm, e subjekteve politike që të garojnë me përgjegjësi dhe me respekt për qytetarët e Republikës së Kosovës dhe qytetarëve që me votën e tyre të lirë ta përcaktojnë drejtimin e ardhshëm të vendit. Kosova ka dëshmuar se di të organizojë procese zgjedhore të lira, demokratike dhe të besueshme. Këtë e konfirmojnë edhe vëzhguesit ndërkombëtar. Para pak ditësh kam pranuar raportet e vëzhguesve ndërkombëtar. Prandaj edhe gjatë këtyre ditëve do takohem me institucionet përgjegjëse që të kërkojmë sërish që të jenë vëzhguesit apo misioni i vëzhguesve ndërkombëtar për të vëzhguar zgjedhjet e 7 qershorit. Prandaj prej këtu, stafit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve i uroj punë të mbarë e vullnet të hekurt për të mbrojtur vullnetin e qytetarëve, sikurse jam e bindur se edhe kësaj radhe qytetarët do ta thonë fjalën e tyre, me dinjitet, me qetësi dhe me pjekuri demokratike. Subjekteve politike uroj sukses në fushat, ndërsa qytetarëve ushtrim të lirë dhe pa presion të drejtës së votës. Uroj që të kemi një fushat korrekte, të përgjithshme dhe në përputhje me standardet demokratike, siç ka dëshmuar Kosova edhe në proceset e kaluara zgjedhore. Paraprakisht ushtruesja e detyrës së presidentes Albulena Agjiu takoi përfaqësuesit e partive politike parlamentare edhe përfaqësuesit e këtyre subjekteve u pajtuan që zgjedhjet të mbahen më 7 qershor. Zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi njoftoi se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur tashmë fazën përgatitore të procesit zgjedhor, duke u angazhuar në trajtimin e të gjitha çështjeve fillestare dhe urgjente që lidhen me organizimin e zgjedhjeve të parakoshme dhe të cilat do të miratohen në mbledhjen e parë pas vendimit për caktimin e datës së zgjedhjeve. Këto përgatitje përfshin planifikimin e aktiviteteve zgjedhore, përcaktimin paraprak të afateve kohore, planifikimin e buxhetit si dhe koordinimin me institucionet relevante. Siç tha Elezi, me qenë se këto janë zgjedhjet parakoshme, periudha e fushatës zgjedhore është më e shkurtër në krahasim me zgjedhjet e rregullta për shkak të afateve të kufizuara kohore. Në zgjedhjet e fundit të parakoshme, fushata zgjedhore ka zgjatur 11 ditë e 7 orë, ndërkaq që për zgjedhjet e radhës, KQZ do të përcaktoj kohëzgjatjen e saj në përputhje me afatin e përgjithshëm kohor në dispozicion të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për organizimin e të gjithë procesit zgjedhor.
Bashkimi Evropian shprehu keqardhje që partitë politike në Kosovë nuk identifikuan një figurë unifikuese për kandidat për president të vendit, duke bërë që shteti të organizojë zgjedhje të treta në më pak se një vit e gjysmë. Një zëdhënës i BE-s i tha Radios Evropa e Lirë se bloku evropian vazhdimisht u ka bërë thirrje të gjitha aktorëve politik që të sigurojnë stabilitet institucional. Është urgjente për Kosovën që të forcojë dialogun ndërpartijak për të siguruar funksionimin efikas të institucioneve dhe për të mos humbur mundësi që u sjellin përfitimet qytetarëve përfshirë ato nga plani rritjes, tha zëdhënësi i Bashkimit Evropian. Njohësi i rrethanave politike Belgzim Kamberi në një intervistë për Radio Televizionin 21 tha se pavarësisht të zgjedhjeve të shpeshta pret një pjesëmarrje të mirë të qytetarëve, pasi siç tha shoqëria e Kosovës është e politizuar. Kamberi gjithashtu ka komentuar edhe përplasjen mes Osmanit dhe Kurtit, duke thënë se mbetet të shihet nëse presidentja Osmani do të arrijë që t'i kthejë votat që mori nga LDK-ja në vitin 2021, apo Kurti do të arrijë që të ruajë rezultatin e fundit zgjedhor. Zoti Kamberi, Kosova përfundoi sërish në zgjedhje. Si e pat ju gjithë këtë situatë dhe cili mendoni se është disponimi i qytetarëve për zgjedhje të jashtëzakonshme? Para zgjedhjet ishin gati se një kronike paralajmëruar, sepse u pa që nga përfundimi i zgjedhjeve të fundit parlamentare, do të thonë 28 dhjetore, u pa që nuk ishte disponim, edhe nuk ishte frymë për ndërtuar një konsensus të me kështu midis partive kryesore parlamentare. Dhe në këtë drejtim besoj që kjo ishte e parapame dhe parashikueshme. Nga ana tjetër nuk mbetet të shihet realisht se çfarë prodhojnë zgjedhjet. Ajo natyrisht që ne gati jemi duke u bërë shumë duke u parafruar me Bullgarinë, e cila ka pas gati 8-9 par zgjedhje për pak vite. Dhe në këtë drejtim logjika do ta donte që një pjesë e popullatës do të abstenonte edhe për shkak të mëjfit të revoltës, por edhe lodhjes cikleve zgjedhore. Por megjithatë, në marrë parasysh që Kosova mbetet një shoqëri mjaft e politizuar, unë besoj që do të kemi sërish një pjesëmarrje të themi kështu të serioze në zgjedhje. Ne kemi parë një përplasje tashur mes dy kandëve ish presidentës Osmani, por edhe kryeministri tashmë në detyrë Kurti, qysh para përfundimit të afateve kushtetuese. Apo fokusohet betejë politike në këto zgjedhje të reja vetëm te këto dy figura? Po për shkak të vallë historiku të bashkëpunimit të afërt dhe të sinergjisë që ishte për të krijuar, domethënë ajo që quhej binomi Osmani Kurti, dhe tak domethënë për shkop divorcit politik të tyre dhe tashmë edhe rikthimit të rivalitetit të tyre elektoral, me që me shumë gjasa zonja Osmani do të kandidojë, do të garojë në këto zgjedhje. Natyrisht që logjika do të edon që faktikisht që vëmendja shumë e mediave dhe publiku do të fokusohet në garën midis apo në rivalitetin midis zonjës Vjosa Osmani dhe Albin Kurti, por megjithatë nuk duhet me harru që ekziston natyrisht edhe to parti tjera, veçanërisht domethënë Partia Demokratike e Kosovës, që mbetet edhe aktualisht ende partia kryesore opozitare në Kosovë. Tashmë mbetet të shihet nëse do të ndryshojë edhe raporti forcave edhe midis parit, dytit edhe tretit, dhe veçanërisht për të dytin, nëse themi që nëse e konsiderojmë që vendosja përsëri është favorite për të dalë para, atëherë nëse Vjosa Osmani do të kandidonte në një listë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, siç po përflitet, atëherë domethënë diskutimi mbase do të bëhet edhe dasha që mos dashta kjo listë LDK-s dhe zonës Osmani do të mund të dilte e dyta në zgjedhje. A është konkurruese Osmani ndaj Kurtit për mendimin tuaj? Po tash është vlerë parashikueshme sepse ka ndodhur një sparje dhe thotë kanë një 5 vjet në mes. Sepse ne kur të flasim për rivalitetin elektoral midis Vjosës Osmani, me zonjës Osmani dhe zotit Kurti, mund ta marrim për shembull të vetëm ngjarë ku kanë qenë ato dy të rivalë në mënyrë të drejtpërdrejtë vitit 2019, ku ishte pak a shumë përqinja 1%, po tash domethënë edhe kontekstet rrethanat kanë qenë të tjera dhe tash kemi edhe një 7-8 vjet në mes, e veçanërisht
një fazë 5 vjeçare të presidencës të zonjës Osmani dhe të një fazë 6 vjeçare gati të kryeministit Kurti. Dhe rrethonat nuk janë të njëjta, por ajo që është e qartë është që janë dy gjëra. Një është duket që megjithatë zonja Osmani ka një përqyeshmërinë në shoqërinë e Kosovës, paku sipas anketave, kjo natyrisht nuk do të thotë se përkthehet në votë. Dhe nga ana tjetër, çështja e risia këtyre zgjedhjeve është megjithatë përfshirja e zonjës Osmane, sepse nëse e shohim në raport me zgjedhjet e fundit të dhjetorit, elementi i ri i këtyre zgjedhjeve është që tashmë do të jetë edhe zonja Osmani në garë dhe jo vetëm në garë, por me shumë gjasë në taborin opozitar. Dhe në këtë drejtim do të betet të shihet në njërin anë, nëse zoti Kurti arrin me përsërit rezultatin plebiscitar mbi 50% edhe me zonjën Osmani në taborin opozitar, atëherë kjo do t'ia jepte do ta rikonfirmonte edhe më shumë edhe më fuqishëm legitimitetin e tij politik dhe elektoral në të ardhmen. Por në anën tjetër, nëse faktikisht do thotë zonja Osmani arrin të atkur lëvizjeve të vendosje, do thotë dhe në këtë drejtim do të vara ta shohim se sa do të arrin të atkur. Atëherë kjo do të flet faktikisht, domethënë megjithatë do të shihet që 50% që i lëvizjeve vendoset qoftë në vitin 2021, qoftë në dhjetor ka qenë e lidhur edhe me simbolikën e zonjës Osmani brenda lëvizjeve vendosje. A patit nevojë shumë Kosova që ta vërtetoj se ai është 50% që i lidhur me Vjosa Osmanin apo u desh të gjendje një zgjidhje? Po jo, kjo çështja ai ishte ndërlidhur me zonjën Osmani, është më shumë çështje pro-elektorale, do të mbetet të shihet në rezultatin zgjedhor. Çështja tjetër është që Kosova nuk i shërben vetës, domethënë në imazhin e saj ndërkombëtar e veçanërisht domethënë në reflektimin e saj se ka kapacitete për ndërtuar shtet dhe për shtetërtimin e saj, konsolidimin e saj, kur për shembull domethënë shkon kaq shpesh nuk arrin të ndërtojë stabilitet institucional e veçanërisht do thotë kur 2-3-4 muaj pasi domethënë del partia fituese me 51% dhe përsëri do të shkohet në zgjedhje sepse nuk arrihet të tindet një zgjidhje për një president, atëherë natyrisht që ne mund t'i bëjmë tje vetës, por nuk është që dikush jashtë Kosovës, domethënë qarqe të ndryshme diplomatike, por edhe shoqëri të ndryshme mund të na shohin. Besëm më tej në këtë temë, pra Kosova po hyn në proces të ri zgjedhor, por kjo nuk i garanton asaj se mund të zgjidhë ngërçin politik nëse partitë politike vazhdojnë të kenë qasje të njëjtë refuzuese për bashkëpunim për zgjedhjet presidentit. Në këtë temë flasim tani me politologun Argjend Zejnaj. Përshëndetje, Zoti Zejnaj, fillimisht falenderoj që u inkuadruat drejt për drejt në programin tonë. Përshëndetje, Ilir. Atëherë, tashmë kemi edhe datën e re të zgjedhjeve të parakoshme, 7 qershoris, si po e shihni, a mendoni se qytetarët do t'i përgjigjen pozitivisht që dalin edhe një herë ta japin votin e tyre për partinë të cilën mendojnë se do t'i përfaqësoj në 4 vitet e ardhshme? Shqo, këto procese zgjedhore ka shpeshta sa po na ndodhin neve Ilir në Kosovë, këto e lodhin pak këtë pjesën e demokracisë qytetare. Pra kam fjalën që njerëzit më në fund mund të thonë që mjaft më me zgjedhjet dhe mjaft më me besimin edhe nga ana jonë dhe kur po shkojnë në kuvend, ai besim edhe po nëpërkembet nuk po respektohet, nuk po materializohet në përmbylljen e institucioneve dhe rrjedhimisht mund të kemi varësisht prej mënyrës se si do zhvillohet fshata, zatën, do të mund të kemi ose rënje të trupës elektorale, mos interesim të qytetarëve për të marrë pjesë në zgjedhje, ose nëse buhet fshata shumë themi nxehtë me kauza të nxehta të mëdha, ku diunë që mund të agravoj në polarizimin e fushatës siç kemi pa në plot raste që ka ndodhur në fushatat elektorale në Kosovë, edhe mund të kemi të njëjtën pjesëmarrje të qytetarëve siç e patëm në rastin e fundit në 28 dhjetor të vitit 2025. Por siç e thash, këto procese të shpeshta zgjedhore e lodhin demokracinë dhe mund ta lodhin edhe interesimin e qytetarëve dhe rrjedhimisht edhe mund të sjellin ndonjë krizë tjetër e cila do të duhet ishte shqetësim për partitë politike, por që tek ne nuk kemi pa as të kaluamën që partitë politike preokupohen
me bindjen ose jo të qytetarëve për të marrë pjesë në zgjedhje, mjafton që ndonjëra prej tyre të dalë para dhe pa pas parasysh se me sa vota ose sa ka qenë trupa elektorale e cila ka marrë pjesë në zgjedhje. Pra mund të kemi një lodhje të demokracisë. Por a lodhen politikanët, partit politike, pasi Kuvendi i Kosovës u shpërnda sërish për shkak se nuk ishte konsensus politik për ta zgjedhur presidentin e ri, si keni parë këto zhvillime që quan në këtë rast, në këto zgjedhje të reja, pra nuk ishte konsensus pavarësisht, siç u tha, përpjekjeve të shumta për të gjetur një kandidat qoftë nga partit politike ose qoftë nga shoqëria civile, nuk kishte pajtueshmëri nga partit politike për të ardhur një kandidat i cili do të mund të merrte mbi 80 vota. Shqyqëri, dështimi i seancës fundit, nëse s'gaboj me 27 prill, që ishte për shkak të quorumit, tregon që fituaret e larta, siç kishte lëvizja vendosur zotën, mbi 50% të njerëzve, të qytetarëve që i ka fituar votat e tyre, nuk mjaftojnë për stabilitet, nëse mungon konsensusi minimal nga ajo parti ose nga ai lider i cili ka dalë si i pari dhe i cili ka timonin e ndërtimit të konsensusit. Pra edhe takimi i sotëm i ushtruesit detyrës së presidentes së zonës Haxhiu me parti politike evolua si faktin që duhet me pas konsensus për me arrit një diçka, qoftë ajo edhe tek data zgjedhjeve. Ajo e tha vetë se ka qenë konsensus i plot në masën 90% e partive politike që kanë marrë pjesë në zgjedhje e ardhshme, që ky cikël zgjedhor të jetë me 7 qershor. Pra i njëjti konsensus ka mujt me ndodh edhe pa pas nevojë me shku në zgjedhje, por për çështjen e presidentit. Sikur të kishte dikush që e ka seriozisht që të kishim president dhe të mos kishim nevojë të shkojmë në zgjedhje, do të mundeshin kështu me ul në një tavolinë në të cilën do të diskutonin edhe për personalitetet të cilët do të mundeshin me qenë kandidat, por edhe për procesin, por tek e fundit edhe për nevojën, nëse bashkë do të kishin asnjë kandidat konsensual, për nevojën që do të shkonin në zgjedhje, por jo në këtë formë, duke e provuar dikush me kryesësi që edhe duke mos i pas të edhe deputet në sallën e kuvendit të provoj të materializoj çështjen e zgjedhjes së presidentit, por edhe të tjerë të cilët në një lloj forme sabotonin partinë e parë, duke mos marrë pjesë në seancat ku bëhej fjalë për zgjedhjen e presidentit. Pra, kam parasysh që ka mungu konsensusi dhe të shohim se si do të përkthehet mungesa e këtij konsensusi partive politike në zgjedhjet e 7 qershorit, nëse do të kemi dominim, vazhdim të dominimit të partisë vendosje, apo do të kemi përmbysje të kësaj force politike për sa i përket madhësisë së fitues dhe në të njëjtën kohë do të shohim nëse do të kemi çdo herë dështim të përmbylljes së ndërtimit të institucioneve dhe paaftësi për të gjetur konsensus edhe më tutje, edhe pas këtij procesi zgjedhor, dhe do të vazhdojmë kështu në mënyrë rrethore që të shkojmë nga një palë zgjedhje tek një palë zgjedhje tjera. Të cilat do të ishin jashtëzakonisht shumë të dobshme për të ardhmen e shtetësisë së Kosovës. Po, Zene, i kemi dëgjuar arsyetimet si të pozitës si të opozitës se pse kemi ardhur në këtë pikë dhe pse Kosova është ende pa president. Pra, vetvendosje akuzon opozitën se as nuk propozon kandidat për president, as nuk mbështeti kandidatët e saj. Në anën tjetër, opozita tha se oferta e vetvendosjes nuk ishte e sinqert, por synonte vetëm sigurimin e quorumit për kandidatin e saj. Si keni parë këtu përplasje? Shqo, Ilir, më duhet të theksoj se jem të dëgju shumë dopt, edhe prandaj mund të jenë edhe përgjigjet jo totalisht në koherencë me pyetjet e juaja, se shumë pak jam dëgjoj pyetjen. Gjithsesi, me sa e kuptova,
këto akuzat dhe kundër akuzat që janë bërë në vazhdimsi, jo vetëm në këtë rast, por gjithmonë, edhe në vitin 2025 u dini fort mirë se si ka rrjedhur kronologjia e zhvillimeve të atyre ngjarjeve, edhe të ngërshit, edhe të nevojës për marrë drejt të zgjedhjeve të 28 dhjetorit, dhe tashmë na kanë përsëritur të njëjtat vetëm në një kohë më të shkurtër dhe për një pozitë tjetër shtetërore, jo për kryetarin e kuvendit siç e kemi pas në vitin 2025 dhe rrjedhimisht kom parasysh këto që partia vendosje nuk mundet me akuzu asnjërin prej partive tjera politike për vetë faktin se ka qenë e konstituuar në kuptimin institucional. Për ata që i ka besuar qytetari, i ka pas të ndërtuara, i ka besu një shumicë 50%, 50+1% për ndërtimin e mazhorancës së saj, për ndërtimin e qeverisë, të cilën e ka udhëheq, dhe e kemi ardhur deri në momentin që i kemi dhënë vazhdimisht paralajmërime, që në momentin kur është kuptuar se kush sa përqind mori në zgjedhjen e 28 dhjetorit, vazhdimisht gjithkush që ka pas mundësinë që të depërtoj zëri i tij, qoftë ai shoqërisë civile apo i partive politike, apo edhe nga eksponent nga brenda vetëvendosjes dhe partnerëve të saj, i është thënë që duhet një orë më përpara të ulen dhe të fillojnë të merren vesh për çështjen e presidentit, por i vetmi që nuk është ngutë në këtë proces ka qenë kryeministri tashmë në detyrë zotëri Kurti, i cili ka thënë në vazhdimsi që kemi tema të tjera dhe çështja e presidentit do zgjidhet kur të vijë koha. Erdhi koha, besa edhe u zgjat pak koha nga gjykata kushtetuese, nga gjykimi i saj, dhe ne përfunduam në një proces të dështuar të zgjedhjes së presidentit, dhe në këtë kuptim menoj që nuk i takon partisë vetëvendosje që të provojë t'u hedhë fajet partive të cilat janë vlerësuar për qytetarëve që të jenë opozitë, jo të jenë në krye të detyrave, qoftë ajo edhe për ndërtimin e institucioneve, por që të jenë si kontrollues për pozitës e opozitë, për qenurit opozit, si kontrollues të qeverisë dhe të punës së saj. Pra nuk mundet me qenë në mënyrë lineare, faji i barabartë, ani pse e thash që në fillim të kësaj interviste që edhe partitë opozitare e kanë përdorur vetëm në armë për mendimin tim, atë të thonjza po them të sabotimit, të seancave të thirrura pa marrëveshje, paraprake politike të thirrura nga ana e lëvizjes vendosje për çështjen e presidentit. Po, Zyzenaj, para se ta bëj pyetjen e radhës, vetëm të sigurohemi nëse je duke na dëgjuar edhe të mirë, pasi që ne po dëgjojmë shumë mirë. Vetëm që po përsëritet zëri 2 herë, prandaj në këtë kuptim është. Po, dijej që asnjëra parti nuk i kishte numrat për zgjedhjen e presidentit, ndërsa është folur shumë për një emër konsensual. Është dashur që këto propozime të diskutoheshin në një takim të përbashkët të liderëve, nga se siç pam takimet veç e veç nuk patën sukses. Po, para këtë funksionin të cilën e thash që e luajti zonja Haxhiu si ushtruese e detyrës së presidentes, do duhej që fillimisht, po duke qenë se ishte pak, themi, në konflikt interesi, zonja Osmani nuk arriti që të luajë rolin e vet si presidente për të u bërë presion partive politike që të ulen në një takim të përbashkët, jo në kuptimin përjashtues, siç veproi zotëri Kurti, duke i ftuar disa prej atyre partive politike e duke përjashtuar partitë të tjera, për shkak se të gjitha partitë politike parlamentare e kanë pjesën e vet, hisën e vet themi, edhe të propozimeve, edhe të ofrimit të zgjidhjeve, edhe të pjesëmarrjes në ato që quhet demokracia parlamentare tek ne në Kosovë, dhe kur kam parasysh këtë, zotëri Kurti e vazhdoi edhe në kësaj radhe avazin e vitit 2025, duke i bërë ftesa jo shumë të sinqerta as Partisë Demokratike të Kosovës, as Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke i ftuar vetëm sa për të thënë publikut se unë jam në konsultime me partitë opozitare, por këto tek e fundit nuk janë ashtu siç është ka pandej edhe në vitin 2025, se këtu nuk janë në gjendje të ofrojnë as zgjidhje, as të pranojnë zgjidhjet e ofruara nga lëvizja vetëvendosje dhe nga zotëri Kurti. Pra, nuk ka pas të bëj këtu me çështjen e konsultimeve sinqerta dhe serioze, ka pas të bëj me mënyrën se si po arrin që tua paketojnë
publikut, qoftë edhe partijave të vendosje, por edhe 2 partitë e tjera PDK-t, të cilat kanë qenë vazhdimisht në diskutime me zotin Kurti për mundësinë e zgjedhjes së një emni të përbashkët. Edhe propozimet e fundit, të cilat i bëri zoti Kurti, partia e tij, ishin sa për të thënë që unë po u ofroj edhe 2 zonja të nderuara nga jeta jo politike, por e shoqërisë civile dhe me përvojë, por besoj që 2 zonjat përveç se në përdor themi kushtimisht si me shpërtop për arritjet politike zotit Kurti, nuk është që kanë mujt me thënë diçka tjetër që kanë rri me këto kandidatuar të cilat i patën në fund të këtij në fund të mandatit të kësaj legislature. Pra, gjithmonë janë përdorur argumente për konsum elektoral, por jo për zgjidhje të vërteta të cilat do ta shpëtonin Kosovën nga kjo që tashmë kemi hyrë në fazën e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Deri më tani folëm për atë se çfarë është dashur të bëj, tani jemi në një situatë të re, duhet të presim se çfarë sjellin zgjedhjet e reja, çfarë rezultati do të ketë. Kanë kaluar 4 muaj nga zgjedhjet e fundit të 28 dhjetorit. A mund të ndryshojë diçka nga zgjedhjet e ardhshme që pritet të organizohen më 7 qershor? E thash edhe pak më herët, unë besoj që lëvizja dhe vendosje do të vazhdoj të jetë partia e parë, por jo forca dominuese, do të rrezikoj shumë tavanën e saj të cilin e pat në 28 dhjetor të vitit 2025, dhe në konform kësaj e thash po ashtu se i friksohem që çdo dështim për të krijuar institucionet do t'i kthehet Kosovës prap bumerang, dhe kam parasysh këtu që jemi në një fazë ku ose themi duhet mundet me u shpëtu kjo situatë nëse zotri Kurti do t'i merrte hipotetikisht po themi 80 deputet dhe do t'i ndërtonte institucionet i vetëm, duke pas parasysh edhe kuvendin, mazhancën e vet, edhe qeverinë edhe presidentin, ose në të kundërtën do të duhet që për të pas një lloj stabiliteti të mirë Kosova në fazën e ardhshme të saj, do duhet që dikush nga partitë e opozitës së sotme të dalë si parti e parë dhe të jap mundësi një bashkëpunimi për çështjet e mëdha të Kosovës, por në këtë rast për çështjen e presidentit, e cila si duket ka filluar të na bëhet më pozitë ekzekutive se sa edhe vetë kryeministri. Pra i keni deklarimet më njëherë pas dështimit të zgjedhjes së presidentit se si do të duket fushata e ardhshme dhe se si do të zhvillohet ajo fushatë dhe për çfarë pozitash do të flitet se kush është më i denjët që të jetë president, askush nuk do të flas se cili program do të jetë më i denjët për të ardhmen e Kosovës dhe për mirëqenien e qytetarëve të Kosovës. Pra pozitën e presidentes nga një pozitë e kurtuazie protokollore pa kompetenca ekzekutive, e cila duhet të ruajë unitetin e popullit dhe funksionimin institucional, e kemi kthy në një pozitë sikur të ishte shumë ekzekutive dhe që duhet me të takoj partive politike, që është e kundërta. Unë besoj që presidenti duhet një orë më përpara që të bëhet zgjedhje kushtetuese që të lihet në dorë qytetarëve që ta zgjedhin ata vetë direkt, edhe t'u heq nga matematikat e ulta partive politike të cilat për shkak të kësaj pozite po na dërgojnë në zgjedhje kaq shpesh, dhe mos të harrojmë që janë zgjedhjet e pesta brenda një cikli rreth 15 muaj plus minus. Po, Zdizenaj, do të ishte shumë mirë sikur të ndryshojë kushtetuta, por e dim që ka vështirësi për ta ndryshuar kushtetutën në mënyrë që presidenti të zgjedhet drejt për drejt, duke pas parasysh që duhen edhe votat e shumicës serbe në kuvendin e Kosovës, apo jo? Sigurisht që po unë besoj që çështja e presidentit nuk do të ishte problem sa ka çështjet e tjera të cilat i konsiderojnë mënyra e zgjedhjes së presidentit, zoten, nuk do të ishte problem as për komunitetin serb. Ne supozojmë që duhet të qasemi kësaj liste serbe që kemi sot shumë agravuese në raport me subjektivitetin e Kosovës, do duhet që të angazhohemi të gjithë si shoqëri, ose që ata të mirë edukohen dhe të pranojnë në tërësi funksionin e vet
të qenë një parti në kuadër të kushtetutës së Republikës Kosovës, ose eventualisht që të angazhohemi po ashtu prapë si shoqëri bashkë me komunitetet tjera, po edhe me komunitetin serb, që kjo listë serbe, e cila është jashtëzakonisht dashakeqe në raport me institucionet dhe me të qenurit Kosova Republike Pavarur, duhet ta zëvendësojmë me ndonjë subjekt tjetër, me ndonjë deputet i cili e njeh shtetësinë e Kosovës edhe nuk nxjerr pengesa çfarë ju po i potenconi e që e kanë si kategori kushtetuese që duhet të pranojnë edhe 2/3 e komunitetit të tyre për të ndodhur një ndryshim kushtetues në Kushtetutën e Republikës Kosovës. Po, Zizena, krejtësisht në fund i kam edhe 2-3 pyetje, shpresoj në përgjigje sa më të shkurta dhe të thokta. Ish presidentja Osmani pritet të garojë në zgjedhje, ende nuk dihet sa do të kthehet në LDK apo do të garojë përmes ndonjë liste të veçantë, a do ta forconte LDK nëse Osmani do të ishte bartës e listës zgjedhore në Lidhjen Demokratike të Kosovës? Unë besoj që zoni Osmani, kudo që do të aktivizohet në fushatën e ardhshme elektorale, do të marrë një përqindje të konsideruar të qytetarëve pas vetes, do të ketë një numër minimalisht prej 6 deputetëve në Kuvendin e Kosovës, për shkak se e kemi pa edhe nga momenti kur u pa që prish aleanca tandemi Kurti Osmani, ka pas shumë mbështetje, të paktën në opinionin e rrjeteve sociale. Nuk e dim se si do t'i përkthehet kjo në ditën e zgjedhjeve të 7 qershorit, por nëse do të pande LDK-ja se do të mundet me rrit taburin e vet, ose të paktën me rikthy vetveten në numrat të cilët i kishte dikuar, atëherë do duhej që ta nxjerrte si kandidate për kryeministre, jo domosdoshmërisht edhe si kryetare e LDK-s, por me sa kam një uri, nuk është që është duke u pritur krejt me dura tërkitje brenda LDK-s, për faktin se janë thonë shumë gjana nga të dyja palët, në kohën kur zoni Osmani themi iku nga LDK dhe krijoi listën e vet dhe ju bashkangjit zotit Kurti, e të cilit ja ofroi në atë botë fituarën plebiscitare, të cilës fituare Kosova zotën siç po interpretohet, edhe siç besoj edhe unë, është duke mos ja pa shumë hajrin, për shkak se tashmë është ngrit me një dorë si temi, nuk po munde me ul në kushtet e normalitetit me zotin Kurti as me të dy duart. Dhe zoni Osmani e ka pa se çka ka shkaktuar vet, edhe mendimin e saj, dhe është pishman, por është pak vonë dhe do të duhet të di që të organizojë strategjinë e vet të fushatës së ardhshme elektorale, për shkak se do t'i bjen edhe kësaj bumerang nëse do të flas shumë keq e ashpër edhe në ndonjë situatë konkrete me zotin Kurti, për shkak se e ka mbështetur deri në ditët e fundit të mandatit të saj si presidente. Në fund edhe PDK-ja dhe AK-ja, PDK-ja mund të dalë më mirë në zgjedhjet e ardhshme, të mbetet aty ku ka qenë, apo mund të humb vota, si dhe për AK-n e ka të sigurt kalimin e pragut zgjedhor sipas jush? Unë besoj që askush nga këtu që i kemi sot si parti parlamentare nuk rrezikon që të mos jetë edhe pas 7 qershorit, për shkak se tek e fundit tham që në fillim nuk është që ka ndodhur ndonjë përplasje e madhe që dikush të humb shumë vota ose që dikush të fitoj më shumë se sa kishte në 28 dhjetor. Unë kam parasysh këtu se qytetarët do dinë të vlerësojnë ose do duhet dinë të vlerësojnë që të mos i japin dikujt fituar i cili atë fituare po e kthen në një lloj egoje më të madhe dhe të pengoj ndërtimin e institucioneve dhe të mos gjej hapësirë për bashkëpunim me partitë e tjera, tek e fundit deri në ditën kur mbahen zgjedhjet, të gjithë janë rivalë të njëri tjetrit në kuptimin programor dhe konceptual. Që në ditën kur shpallën rezultatet dhe dihet kush është fituesi, dihet kush është i dytë, i tretë edhe më radhë, partitë politike duhet të ulen dhe të bashkëpunojnë për të ardhmen e qytetarëve, të cilëve po u premtojnë shumë gjëra të mira dhe deri në mrekulli, por siç po e shohim nuk po kanë guximin që të marrin vendime të cilat nga njerë ju shkojnë edhe në disfavor për partitë e tyre, por aty janë për ta përfaqësuar shtetin pasi të kryen zgjedhjet dhe jo për ta përfaqësuar edhe për të shtyrë egot e tyre personale, politike dhe partijake. Dhe të shihet sa do të ndryshoj diçka pra dhe me këto zgjedhje të reja të cilat tashmë u caktua dhe data e tyre. Të falenderoj shumë që ju kuadrua drejt për drejt dhe bët këtë analizë rreth zhvillimeve më të fundit politike në vend.
Faleminderit shumë Elias, do të mirë. Bisedua me Argjend Zejnajin, politolog, ndërsa si që thamë edhe në fillim të këtij edicioni, para se që presidentja ushtruesja e presidentës Albulena Agjiu ta caktonte datën e zgjedhjeve, ajo kishte një takim me përfaqësuesit e partive politike, tani janë të gatshme për transmetim deklaratat e subjekteve kryesore politike të përfaqësuara në Kuvendin e Kosovës dhe të cilat edhe ato ishin pro datës 7 qershor që të mbahen zgjedhjet e parakohshme. Në respektim të ftesës së ushtrueses së detyrës së presidentes Zonjas Agjiu, ne sot jemi këtu për diskutuar për datën e zgjedhjeve. Për Partinë Demokratike të Kosovës, cilat do nga datat mbrana afateve kushtetuese dhe mbrana vendimit të gjykatës kushtetuese është e pranueshme, qoftë aja data 31 apo data 31 maj apo 7 qershor, kështu që ne jemi të përgatitur, jemi të gatshëm shkojmë zgjedhje dhe të respektojmë afatet ligjore dhe kushtetuese. Si Lidhje Demokratike e Kosovës, dham opinionin tonë që brenda kornizave ligjore të shpallet data e 7 qershorit si data e zgjedhjeve, me që ishte po ashtu një arsyetim që KQZ-ja ka kërkuar paraprakisht për shkak që i nevojitet më shumë kohë për mobilizim të strukturës së saj për organizimin sa më profesional të zgjedhjeve. Dhe normalisht që ne mirëkuptojmë këtë kërkesë dhe jemi dakord me datën 7 qershor. Prej asaj që në takim me kryetarin e kuvendit dhe me partitë politike ka një dakordancë pothuajse të plotë që data e zgjedhjeve të jetë 7 qershorit. Edhe ne jemi pajtu, edhe pse nuk kemi pas në një preferencë posaçme, të dy datat kanë qenë në rregull, mirë po duket që ka pothuajse konsenzus që të jetë data 7 qershor. Kështu që zgjedhjet janë shans, po që pak kush i ka desh tash, po zgjedhjet janë shans për vendin, edhe ne po bëhemi gati me ia dhënë Kosovës ato që duhet, me ia dhënë një stabilitet, me ia dhënë një rrugë të zhvillimit. Edhe po besoj që populli i Kosovës duhet me shfrytëzu këtë shans të zgjedhjeve sipas gjitha gjasave të datës 7 qershor. Vazhdojmë informacionet e tjera. Komandanti i misionit paqëruajtës së NATO-s në Kosovë, general-majori turk Ozgan Ulutash, tha se që nga tetori viti 2025, situata e sigurisë në Kosovë është përgjithsisht e qetë, por me potencial që të ketë tensione të reja. Ne nuk kemi parë përsëritje të dhunës si që kemi parë më 2023, megjithatë, situata mbetet e brisht me potencial për tensione të reja veçmas në veri të Kosovës, thaj gjatë një takimi me ambasadorët e shteteve të NATO-s dhe partnerëve që kontribuojnë në NATO në Bruksel. Ulutash po ashtu tha se ka nevojë urgjente për një zgjidhje afatgjate politike. NATO vazhdon të mbështes plotësisht dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për normalizimin e raporteve mes Prishtinës dhe Beogradit. Në fund, stabiliteti varet kur të gjitha palët zgjedhin diplomacinë mbi dhunën. Rruga drejt paqes afatgjatë është politike, nuk është ushtarake. KFOR-i do të vazhdoj të mbështes këtë proces, tha Ulutash. Avokati i popullit Naim Qelaj ka prezantuar raportin preliminar të Komitetit të Avokatëve për të drejtat e njeriut të Anglisë dhe Walesit lidhur me funksionimin e dhomave të specializuara në Hagë. Shqetësime serioze ka konstatuar ky raport, i cili është dokument voluminoz i prezantuar në Prishtinë, ku mes tjerash konstaton se mandati speciale s'ka pasur devijim nga qëllimi fillestar. Ky raport, sipas Qelajt, evidenton shqetësime serioze lidhur me kozgjatjen e paraburgimit, mungesën e mundësive reale për lirim të parakohshëm dhe kufizimet e komunikimeve familjare, por edhe ato profesionale me ekipet e mbrojtjes. Qelaj ka theksuar se ky raport do t'i ndikojë gjykatës speciale në transparencë dhe llogaridhënie më të madhe. Sipas raportit, ekziston rreziku që disa procese të mos jenë plotësisht në përputhje me standardet ndërkombëtare për gjykim të drejtë, përfshirë Konventa Europiane për të drejtat e njeriut dhe Pakti ndërkombëtar për të drejtat civile dhe politike. Sa i përket çështjes së paraburgimit dhe kufizimit të drejtave gjatë qëndrimit të paraburgim, raporti evidenton shqetësime serioze lidhur me kozgjatjen e paraburgimit, mungesën e mundësive reale për lirim të parakohshëm dhe kufizimet e komunikimeve familjare por edhe ato profesionale, pra me ekipet e mbrojtjes, dhe për më tepër
Përveç tjerash, raporti konstaton se lirimin në Holland ku zhvillohet procedura penale nuk është i mundur, duke krijuar një pengesë strukturore që rëndon pozitën e të akuzuar. Pra, edhe fakti që deri më sot ka pas shumë pak lirime të parakohshme, edhe se kanë kalu një vite nga fillimi i procesit dhe nga momenti kur janë paraburgos personat që ndodhen atje, lën me kuptu që një pretendim i tillë jo vetëm që mund të ngritet si shqetësim, por edhe mund të evidentohet edhe si fakt konkret. Në fokus të raportit ishin shqetësimet për trajtimin e të akuzuarve, përfshirë Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin dhe Jakub Krasniqin, veçanërisht theksohet kozgjatja e paraburgimit dhe kufizimi i mundësisë për lirim të parakohshëm, po ashtu dokumenti ngre shqetësime serioze për çështjen e provave dhe transparencës. Sipas autorëve të këtij dokumenti, ekziston rreziku i përdorimit të prova me vlerë të kufizuar ose të paverifikuar, përfshirë materiale të siguruara nga Serbia, ndërsa mungon qartësia mbi burimin e disa prej tyre. Kjo situatë, sipas raportit, mund të ndikojë drejt për drejt në besueshmërinë dhe legitimitetin e vendimeve gjyqësore. Në raport me pranueshmërinë e provave, veçanërisht provat siguruara nga Serbia, raporti evidenton pasiguri të konsiderueshme juridike. Qasja e pranimit të parakohshëm të provave dhe shtyrja e vlerësimit përfundimtar deri në gjykim përshkruhet si burim potencial i padrejtësisë procedurale dhe pasigurisë përpale. Sa i përket prova me origjinë nga Serbia, raporti konstaton mungesë transparencë serioze pasi kërkesat e mbrojtjes për qasje dhe zbulim për origjinën e materialeve mbeten pa vendim publik. Raporti vën duke gjithashtu paqartësi në aplikimin e ligjit dhe mungesën e transparencës në disa procese dhe vendimarrje. Raporti konfirmon shqetësimet e ngritura, konstaton se këto shqetësime janë substanciale dhe mjaftueshëm serioze për të justifikuar shqyrtim të mëtejshëm institucional. Pra fakti që raporti është preliminar nuk do të thotë që ka arrit me i konstatu shkeljet në mënyrë të faktume, por që shqetësimet i vërtetar. Dhe për më tepër, në pikën 26 të raportit, që është në fillim raporti konstaton se mandati dhe më specializuar ka pas devijim nga qëllimi fillestar dhe nuk është në frymën e pretendime nga raporti i Këshillit të Evropës. Në përfundim, raporti thekson se pavarësisht bazës ligjore të gjykatës speciale, mënyra e funksionimit të saj në praktikë ngre pikpyetje serioze për drejtësinë, barazinë dhe legitimitetin. Nëse këto çështje nuk adresohen, paralajmërohet se mund të dëmtohet jo vetëm e drejta e të akuzuarve, por edhe besimi i publikut dhe stabiliteti rajonal. Kosova ka shënuar përparim në lirinë e media, sipas indeksit botëror të lirisë së shtypit të reporterëve pa kufi, duke u renditur në vendin e 84 apo 15 vende më mirë se sa vitin paraprak. Regulatori jo efektiv i medjave, Komisioni i Pavarur për Media, ishte subjekt i një reforme legjislative e cila u shpall jo kushtetuese nga gjykata kushtetuese, u tha në pjesën për Kosovën të raportit të reporterëve pa kufi. Në prill të vitit 2025, gjykata kushtetuese e Kosovës shfuqizoi ligjin për KPM-n, duke argumentuar se disa nene nuk ishin përputhje me kushtetutën. Pjesët që u gjetën që nuk ishin përputhje kishin të bënin me zgjedhjen e antarëve të KPM-s, shkarkimin e kryetarit dhe antarëve të komisionit, kompetencat e KPM-s, rregullimin e pronësisë dhe disa pika që kishin të bënin me sanksionet dhe gjobat. Reporterët pa kufi vënë pa se sistemi gjyqësor i Kosovës ka nisur të trajtojë si prioritet rastet që kanë të bëjnë me gazetarët. Por gjithnjë e më shumë gazetarë kanë qenë subjekt i padive strategjike kundër pjesëmarrjes publike të iniciuara nga grupe biznesi dhe politikanë, tha raporti, ku shtua se qasja në informacione publike është penguar nga zbatimi i dobët i ligjit. Sipas raportit për vitin 2026 të reporterëve pa kufi, edhe pse mediat arritën të mbanin përgjegjës politikanët, gazetarët vazhdojnë të jenë subjekti sulmeve politike. Aty thuhet se ndonse gazetarët gëzojnë besim nga shoqëria, mediat e pavarura dhe gazetarët hulumtues shpesh janë cak i fyerjeve dhe lajmeve të rreme në rrjetet sociale. Ata pa të drejtë akuzohen për bashkëpunim me armikun, retorike përdorur nga grupe politike dhe fetare. Në vitet e fundit, shumë gazetarë kanë qenë subjekt i kërcënimeve dhe sulmeve fizike nga rrjete kriminale, por po ashtu edhe për shkak të tensioneve mes Prishtinës dhe Beogradit. Disa gazetarë po ashtu kanë qenë cak i vëzhgimit, disa sulmet ndodhura së voni ndaj gazetarëve kanë rezultuar me dënime.
Raporti përmend po ashtu bojkotin nga qeveria e udhëhequr nga Albin Kurti para zgjedhjeve të shkurtit të vitit 2025, kur disa media private ishin në cakt të bojkotit të qeverisë, që po ashtu kërcënoi pavarësinë e transmetuesit publik RTK. Ndërkaq, në pjesën e financimit të medjave, thuhet se mediat në Kosovë kryesisht financohen nga të ardhurat e reklamave nga sektori privat dhe po ashtu ndonjëherë mbështeten nga autoritetet lokale apo partitë politike. Pavarësisht të përparimit të shënuar nga vendet e Ballkanit Perëndimor, Kosova nuk qëndron më së miri sa i përket lirisë së shtypit. Mali i zi renditet në vendin e 41 nga 37 sa ishte vitin e kaluar. Maqedonia e Veriut, si vjet u radhit në vendin e 45, ka shënuar rënje pasi vitin e kaluar ishte në vendin e 42. Shqipëria është vetëm një pozitë më lart se Kosova, pra në vendin e 83. Vitin e kaluar ishte në vendin e 80. Bosnia Hercegovina në vendin e 90, vitin e kaluar ishte në pozitën e 86 dhe Serbia më skeqi duke u radhitur e 104, ndërsa vitin e kaluar ishte në vendin e 96. Në indeksin e organizatës, në vendin e parë sa i përket lirisë së shtypit është Norvegjia, ndërsa në vendin e 180 është Eritrea. E derisa kemi pak përparim në lirinë e medias, Kosova ka mbetur mbrapa vendeve të rajonit në proceset integruese. Është vendi vetëm në Ballkan që ende nuk e ka fituar statusin e vendit kandidat. Ngecjes në proceset integruese i kanë kontribuar edhe zgjedhjet e njëpasnjëshme, u tha në tryezën pasqyrimi rajonal ku qëndron rajoni në grup kapitullin e parë të BE-s, e organizuar nga Instituti i Kosovës për Drejtësisë bashku me Qendrën për Studimin e Demokracisë dhe Qeverisjes nga Shqipëria dhe Qendrën për Gazetari Hulumtuese nga Maqedonia e Veriut. Drejtori ekzekutiv i IKD-s Ehat Miftaraj tha se nuk ka vullnet politik që të bëhen institucionet funksionale pas zgjedhjeve që ta kenë prioritet integrimin evropian. Fatkes qeshme se morë për bazë Kosovën e kemi thënë në raportën kontorit. Është vendi i fundit në rajonin e Ballkanit Perëndimor si e përket procesit të integrimit evropian. Është bërë motë që Kosova të organizojë zgjedhje të lira demokratike. Jemi lider i Ballkanit Perëndimor në zonën e Evropë që organizojnë zgjedhje të cilat implementojnë standardet më të larta ndërkombëtare, zgjedhje të shtatëror nga gjitha partitë politike, përshëndetën nga partnerët ndërkombëtar, po që pastaj këto zgjedhje të lira demokratike që organizojnë, po kemi kapacitete apo vullnet politik të përkthejmë në institucione përgjegjëse, në institucione funksionale të cilat do ta kishin prioritet integrimin evropian. Ndërsa nga Shqipëria, drejtori ekzekutiv i CSDG-s Arjan Dyrmishi shtoi se për të qenë një shtet i suksesshëm duhet të kontrollojë financat. Është një projekt që ne në Shqipëri kemi filluar zbatimin që prej vitit 2021 me njëherë në reflektim të ndryshimit të metodologjisë së antarësimit nga Bashkimi Evropian, pra ndarjen me grup kapituj. Ka pasur si moto që të ndjekin nga afër pikërisht e curinë e procesit të parafrimit të Shqipërisë, paktën në raport me këtë grup kapitull. Siç dihet, metodologjia e antarësimit parashikon që grup kapitulli i parë, meqense të gjithë kapitujt grupohen në 6 grup kapituj, që nëse një shtet nuk kontrollon siç duhet financat e veta, nuk mund të jetë i suksesshëm. Statistika, sepse si do ta masi suksesin dhe regresin, prokurimet publike, sepse si do shpërndahen parat për të zhvilluar vendin, dhe pastaj drejtësia dhe siguria. Kështu që këto janë elementet thelbësore të shtetit. Nga Maqedonia e Veriut, drejtori i SCOOP Goran Levkov tha se situata është zhgënjyese në institucionet e Ballkanit Perëndimor për të përmbushur të gjitha standardet dhe kriteret. Ai tha se duhet të ecin së bashku si rajon që të bëhen pjesë e BE-s, duke ndërtuar kapacitetet e organizatave, kapacitetet e shoqërisë dhe kapacitetet e njerëzve për ta kaluar këtë rrugë. Maqedonia e Veriut pret për antarësinë, të thuaj, ndoshta më së gjati. Ndoshta besoj Turqia ka pritur më gjatë se ne. Pastaj
është Kosova që tashmë vetë sa ka filluar procesin, por në fund të fundit duhet të kaloj, ne duhet jemi si region, të ngresim kapacitetet, si sta organizatat tona, shoqat edhe të njerëzve, që ti kalojmë këto sfida dhe kur flasim për politikanë, du t'i dëgjojmë nga njerëz sepse ata jo flasin ashtu, thënë se jo, nuk ka vullnet të mirë nga Bashkimi Evropian që ne vetë na integrojnë kështu me radhë, por thjesht është për konsum politik, sepse du t'i shohim në çfarë gjendje jemi ne, në çfarë gjendje kanë institucionet tona, ku qëndrojmë ne në këtë ndërgim, sepse aty jemi me të shkënjur, unë besoj. Sipas IKD-s, këta kapituj lidhen me sundimin e ligjit, drejtësinë, korrupsionin dhe të drejtat e njeriut. Sa i përket zgjedhjeve në këtë takim, u tha se Kosova organizon zgjedhje të lira, por që këto zgjedhje që po organizohen pastaj s'po ka vullnet politik që të përkthehen në institucione përgjegjëse. Për informacione më të reja, viziton në çdo kohë portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, miru pafshim.